rrugët moderne, pika e frikë për turistë shqiptarë, këta në baga një mëtejë. Unë kam marrë, kam bu një foto të autostradës të unë, ka shumëhyra e rëshen, normal që autostrada ka siel një shpërfaqe të bugurive, po da marrë. E ka lëndë për një në përlugin, si që thotë, frati Tirolezi i Jugut, Fabian Barkada, në vitin që ka qëndruar në 1805-1905, në kryezezë dhe në zonë në Rubilut dhe kisha Rubilut, ka bo një nga romanet më të mira shqiptare, romani Lule, dhe ditari im shqiptar, është një ditar fantastik dhe në Austria. Për 10 vite, unë nuk kam parë që të dojë njëri në mënyrën e thjesht, të dojë ka shumë Shqipërinë. Dhe ditari më është impresionus. Në një moment, se qaj merët dhe me gjakmarët, në mërës e si merët, ka një thënjë një vend për shfarë duhet të rrejtë janë marë. Edhe shumë e burë, një që shkon me vajurë në fundë, bëj vajimi të degrë, dhe i kërkon mja bëhë parë se të desë, se po jetë të shpirë, dhe të i thotë që jo, vajimi jepet në moment në fundë, në bukurë ka shumë, nëse e binë. Pasë e i thotë, për shfarë duhet të rrejtë janë, thotë, shiko, thotë, ati i kishë bravë lajnë, a dishka shumë, thotë, ashtu shishë, në naime, shumë e burë kjo frazë, njërës e si debërtonë, ashtu që ishë në naime, ka shkull flokte kresë, ku ka pat djalin të vdekë, që shumë nduhë që dhe nëna ati, të t'i shkull, dhe nëna, hynë në të detaje në të gjakmarët, edhe që ishte një nga frate që absolutisht pa tamtame, po ka ndiku shumë në zbukin e gjakmarët në zonë Rubikut, sepse zona Rubikut në Bulqe, në Bulgri dhe Kryzeze, i kanë pas të, ka pas shumë gjakmarëve edhe mërëna pshatë në pshatë, edhe mërëna pshatë. Kështu që rrugët, dhe aje thot atë se të deshëm e thanë, aje thot që unë në një moment, një dit tjetër, që shënon kryu në 1905, edhe shënon që thot, me kanë zënë orët e mandit për venien time Tiroli në Jugë. Tiroli i dalë vina fantastike, mandit fantastike dhe thot shumë, dhe vjen buke mbajt disa shënime dhe, ta një thot, në një jam sipër, dhe si duhet ka qenë aty sipër të kodra ka das, dhe thot, jam në një për juginave më të bugrat bodës. Thot shprejnishtu, një personi leqito, në gjithë Evropën, në që i shëtito, dhe ne këte e këmi këtë një loj tauzë dhe nëmë, që kjo lugin, e këmi përdojnë shpeshere edhe para se më bëhë kjo, kur diskutoj fizibiliteti i rrugës, i autostradës, e këmi diskutoj. Që që, po ta marë të ashojsh, ne këmi bëhë dhe një dokumentar për mjë ditë, dhe këmi filmu me helikopter, absolutisht është fantastike dhe nëmë, ajo, kalimi i autostradës. Po dhe rruga tjetër që vjen këte, sepse lidhë rëshenin me matin, është të përgjumë të vjetat rrugëzohë. Pra, janë të përgjumë të nësirëve. Mendojë që të pakën, jo tani, për mas, po thëmë 3-4 vite, është dhanë një premtim që të bandë dhe rruga i lurës. Pra, zhdo të të kesh tre rrugë. Një rrugë transbalganike, si që është autostrada, një rrugë tjetër që lidhë një, dhe i rruga tjetër. Pra, është një mirë, nuk është një lojë si tjeshtë një gjepë, turizmi, vepëtarive, religion civile. Ne kemi tani pesën e shëndajet, unë mëram jam takuar, ne mërë kjotarit jam takuar me i peshin e djoqesës. Shiko, në i herë, dashi pa dashi, ka një lojt distancë, edhe ka egzistuar, dhe në të kohë, në mes pushtetit shpitrohor, të besimi si që është djoqesa, dhe atëmi edhe bashkin, për shëndon e mërë. E kjo nuk është pare mje. Unë kam përdojrë një shprejet bugur të Abad Doshi. Abad Doshi kishtë erojtarin e vetë. Kja abadësia, abadi ka qenë i pasër, dhe ka përdojnë një nga komplekset më të pamshën të nënë. Komplekset pritjet djeri 500 burra, qela e abadësia Soroshit, pritjet djeri 500 burra. Dhe ishte i pasër, pragisht ishte i pasër. Nuk i këmënda zjarë. Por qënë të rojnë e vetë gjdo javë, rojnë e vetë, rojtarin kërësore, e qënë të ke shpia kapitanit. Shpia kapitanit ishe sivër. Ere dhe i thote, shto e kytë e kapitanit në ka kapër. Sepse, gjdo kush i huj, konsul, studius, tu kanë kalur shpesh, sepse në duke gjithë, ashtë qëtërisht, para një shekull e gjysë me shumë, kanë kalur ka shumë studius, dhe kanë të në vetë, shne, për mirë dita, dhe kishën kalur në për shkollër, më shumë, kishën kalur në për Vlorë, në për Durësë, në qytetet në Bajët, një orë, torësë, një mëra. Jo, mirë dita ka një frekuensë në vizit, një kukës në vizit, tjerë të tonë në studiusë në të këndohë në mëra. Pse? Sepse ishe një oasë, auto të tonë shqiptarë, dhe ata doshë me bëjë një oasë i papushtorë, i cili nuk kishë ndikime, asë të kënjëra jetesës, asë të këveshit, asë orientale, asë të turë të tjerë mëra. Dhe që ata janë
edhe sot në botë, për shumë, më shumë shkoj tek mushkëtet një fshat në Rumani, i cili s'pranon as BE apo nuk pranon me bën jetën e BE-s, ose te indianëve ku diun të Amerikës, më pra kështu një farë mënyrë me ditë që mbet shumë mëna vetes vet, i pa pushtuar për një mijë shkaqe të tjera, s'po e them. Dhe bien. Kështu që duhet që se kalonin kaq shumë njerëz të tjerë, normal që një pritje e parë shqiptarët e shtatë. Dhe sidomos më parë ka qenë kështu, ulish në pikë Edhe hasmi kur uli ku ishin në hasmëri, nëse ai ndronte cigaret do vonte pinte i kafe do vonte mbaronte hasmërinë atë moment. Kështu që pyeste abatin pyesa dhe se ka kafe do, sepse thonë, nëse nuk ka kafe kapedani, nuk turnohet kapedani, por turnohet mirë dita. Ka unë kam thënë kam përdor shpesh herë gjatë atë. Okej, do të kemi parasysh të thënie të abatit edhe për kohën e sotme. Që të kuptojmë që këto dy pushtete duhet të funksionojnë mirë. Në pikpamjen kulturore, pra është festa shlezhit që do bëhet për 3 ditë, dhe kemi arritur që ne të bëjmë një koordinim mes, po them, dy embleme, dy flamurit, dy flamurit kishe, dy flamurit i bashkisë, e do të jetë një aktivitet për bashkë 3 ditë. Ashtu si festa e arbërit menduar në tetor, do të jetë e tillë, do të jetë dhe meshën, do të jetë dhe aktivitetin civil. Kjo është një risi faktikisht kombëtare, edhe pse nuk na marrin parasysh, edhe pse përtasin më të madhe nëpër ministria, është një risi, domthonë Shkodra besoj që duhet ta ketë sepse